Do të lasim tani më gjërësisht në lidhje me përfitime që do të ketë ekonomia shqiptare, por gjithashtu edhe ekonomit e vendeve të Balkanit përëndimor në lidhje me andarësimin ose integrimin e sistemin financiar në sistemin e pagesave të quajtur SEPA të Bashkimit Evropian, që është zona e vetme ose e përbashkët e pagesave në monedhën evropiane. Nuk të mënyrë konsumatorët kudo në Europë mund bëjnë pagesa eficiente, të shpejta, të sigurta me kosto të ulta, sikur të jenë në vendin e tyre. Dhe në linjë drejt për drejt në Skype, kemi profesor dr. Elvin Meka, ekspert i tregjeve financiare njëkohësisht, edhe dekan i Fakultetit të Administrimit të Biznesit pranë të BUS. Profesor, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Atëherë, tanisim me SEPA-n, sikur se e ndoqme dhe pak më parë, dje u nënshkrua marrëveshja për një antarësim të ardhshëm të Shqipërisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor në këtë sistem të përbashkët pagesave në monedhën evropiane. Gjithashtu, këtij samiti i parapriu edhe një takim i guvernatorit Seko, ministrit financave Mete, me homologët e tyre të Ballkanit sërish për diskutuar mbi SEPA-n. Fillimisht, profesor, dua t'ju pyes në lidhje me gatishmërinë ose investimet mbase që duhet bëj sistemi bankar shqiptar për qëm pjesë e këti sistemit pagesave. Ju mendoni se bankat janë gati? Kam përshtypjen që Shqipëria ka një ka edhe ecur mirë, ose më thënë sistemi bankar shqiptar ka edhe ecur mirë në këto vite, po gjatë një periudhe gjatë kohë, pasi është edhe një pjesë e bankave në sistem janë më mirë themi deg ose më mirë filiale të mëmave të tyre që vinë nga vende ku janë tashmë pjesë e SEPA. Pra, teknikisht nuk është se do të paraqitet në një problematik e madhe në këndvështrim në operacional. Sigurisht ka ende vend për të plotësuar dhe për të përmbushur disa kritere dhe standarde, më mirë themi, të kuadrit regulator, dhe kryesisht për sa i përket aspekteve të raportimit dhe të sigurisë. Pasi janë elementet cilat nëse ne do të hymë, ose më vëtë e vëndet Balkan Perëndimor të sistemet bankare të gjithë vëndet Balkan Perëndimor duan të hymë, do të jenë të detyruar të aplikojnë eksaktësisht të njëjtat standarde që zbatohen, rëndom, më mërtemi, në të gjithë vëndet e eurozonës, ose të cilë që janë pjesë, më mërtemi, pasi se pash më e gjërë. Po janë në disa vende që nuk janë pjesë e eurozonës. Pa tjetër. Sigurisht që është një lajmë i mirë, është një nga të paktat, po themi, lajme, të cilat nuk janë tjesh në kuadër, më mërtemi, të fjalëve, ose propagandës, po janë aspekte që zhvillohen bi një teren real dhe faktik, ose më mirë themi është nga të paktat fusha, ku Shqipëria është shumë pranë, më mirë themi, ose ka përmbushur thuaj se plotësisht kritere për qënë pjese tregut përbashkët, ose më mirë themi pjese bashkimit e Evropian. Gjithmonë sistemi bankar ose sistemi financiar ka qenë në avangard, pra nëse e marim Shqipërinë në blok, pra në total, në të gjithë fushat ose sektorët, është fakt në vite, ndër vite, gjithmonë në sektorët financiar, ka qenë gjithmonë në avangard ose shumë pranë në mërtemi kushteve dhe kriterëve që kanë qënë dhe janë aktualisht në fuqi për t'ju bashkuar ose për të aderuar më mirë themi në tregun e bashkët. Kështu që besoj që nuk do t'jetë një natyrisht sfida ka plot, por nuk do t'jenë ato sfidat madhore të fillimit, pra mbeten ende element të veçantë të cilët sigurisht që duhet plotësohen nga ana e, si nga ana e Bankës Shqipërisë, ashtu edhe nga ana e smarës dhe në treg, pra bankave të nivellit dytë, por që besoj dhe shpresoj që do t'i diçka relativisht e shpejt dhe shumë shpejt e aplikushme, pasi është edhe në interes të vetë operatorve në treg, bankave,
të cilat sigurisht do të kenë përfitime të caktuara në më tepër transakcione, më tepër biznes dhe sigurisht një rritje të cilësisë dhe të shpejtësisë shërbimeve për gjithë klientët, qofshin ta klient shqiptar, pra individ ose korporata, por edhe të huajë, të cilët në një mënyrë ose tjetër do të aksesojnë sistemin financiar shqiptar ose sektorin bankar. Profesor, sigurisht që bankat janë gati dhe sikurse e thatë edhe ju, për sa i përket zhvillimeve teknologjike gjithmonë kanë qenë me hapjen e kohës. Por nga ana tjetër, përfituesit kryesor patjetër do të jenë sikurse e thatë ju bizneset, por edhe individët dhe duke marrë parasysh që Bashkimi Evropian, vendet anëtare janë partnerët kryesor të Shqipërisë, partnerët kryesor tregtar, por gjithashtu edhe emigrantët shqiptar gjenden përgjithsisht në masë të madhe në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Mendoni se do të përfitojnë shumë nga kjo ulje, sikur se tha Kryeministri Rama dje me 6 herë e tarifave? Shifra 6 herë referohet një studim në pashën bankës botërore, natyrisht është i vitit 19, është disi i vjetër, me gjithatë mund të shërbejë si një referencë, ku është vlerësuar që kosto mesatare e dërgimit të dërgesave të emigrantëve ose të ashtu quajtura remitanca në Shqipëri është diku mbi 8.5-8.7%, që është një kosto shumë e lartë, është jo vetëm mbi mesataren e rajonit, por brenda SEPA-s nuk shkon më shumë se 1 ose 1.5%. Kësaj të referohet ajo gjashtëfishi i shumës ose më vërtetë i kostos së dërgesave. Faktikisht me aplikimin e SEPA-s ose me duke u bërë pjesë e SEPA-s në edhe sistem bankar shqiptar, sigurisht që rritet potenciali që shtetasit shqiptar ose emigrantët shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian mund ta konsiderojnë dërgimin më mërëthemi të parave për në familjarëve tyre në përmjet bankave, por do kemi parasysh që efekti nuk do tjetë i ashtu quajtur 500 milion ose 1 miliardi euro. Këtu e para duhet përcaktohet njëherë përsa vjetë profesor, dhe fjallë, pra në profesor cilën Meka, diapazon kohor është e vogaritur. Profesor, ju lutem vetëm një sekund, kemi një lidhje drejt për drejt për pak momente dhe ju lutem do rikthehemi sërish bashk. Azi, ka qenë një nga çështjet më të rëndësishme të diskutuara për sa i përket furnizimit për të gjithë Europën, por sigurisht dhe krijimit të depozitave të sigurisë. Pasi sot flitet gjërësisht për një argjend të gjelbër që Shqipëria sigurisht kryeson ashtu si dhe vendet skandinave, duke qenë se prodhimi jonë është i bazuar 100% mbi burimet e rinovueshme, por nga ana tjetër krijimi i infrastrukturës së gazit dhe krijimi i një mundësie për të pasur burime alternative sigurisht do të jepte Shqipërisë por dhe rajonit një siguri më të lartë energjetike. Sot ka qenë një ditë e veçantë gjithashtu pasi janë nënshkruar një sër marrëveshjesh me palën azerbajxhanase për sa i përket marrëveshja ekonomike dhe zhvillimeve ekonomike që do të ketë midis dy vendeve në të ardhmen, sigurisht edhe një marrëveshje që ka të bëjë me heqjen e vizave për vizitorët midis dy vendeve. Ne do të vazhdojmë me takime të rëndësishme gjatë ditës së sotme për të arritur dhe në konkluzionet e tjera të zhvillimit ekonomik dhe të një përafrimi tjetër të marrëdhënieve që dy vendet tona kanë prej shumë kohësh në një mënyrë bilaterale të shkëlqyeshme. Prandaj që fjalën e zëvendës kryeministres Belinda Balluku në samitin e 10 korridorit jugor të gazit që zhvillohet në Azerbajxhan, ku i pranishëm gjithashtu ishte sikurse ndoqëm pak më parë edhe kryeministri Edi Rama. Do të rikthehemi sërish bisedës me profesor Elvin Mekën. Profesor, edhe një herë ndjes fjalën e lat tek ato kursimet e supozueshme që u deklaruan gjysmë miliardi euro, por gjithsesi ju thatë që ajo vlerë nuk do t'jetë aqë. Duke vijuar aty ku e lash, ideja e uljes me 6 fish të kostos të transfertave, pra ka të bëjë ekskluzivisht vetëm me dërgesat e imigrantëve dhe jo me transfertat
e realizuara rëndom nga individet ose si përmarit shqiptare nga Shqipëria jashtë ose në sigeltas. Dhe sigurisht kjo shifër vërtet nëse do të aplikohet, pra ne do të jemi pjesë se pas bëhet e mundshme, pasi kostot e transferta do të jenë të njëjta, pra sikur të jemi kostot brendshme, pra transakcion që kryen brenda vendit, por do kemi parasysh një fakt që të paktën deri në 2019, ndoshta mund kemi një rritje në vitet në vijim, vetëm 4 deri në 5% e totalit të dërgesave të imigrantëve shqiptar kanalizoheshin nëpërmjet bankave. Ndërkohë që gjithë pjesa tjetër do të kalonte ose gjithë pjesa tjetër do të kalonte ose në transferta private, pra imigrantët vinë vetë dhe i sjellin. Ose me të njohur, sikur se ndodh. Kosto zero, ose në përmjet transferimit parave, ma dhe një pjesë e mirë realizohet për mes tyre. Sigurisht, kur logaritet ajo kosto 85% ose 87%, kjetë parasysh totali të gjithë transfertave dhe totali të gjithë rrugëve në përmjet të cilën kalojnë transfertat. Pra, duke logaritur të 500 milion euro ose 100 miliard euro kursime, e para, duhet përsaktohet cila është periuda ose diapazoni kohor i për logaritës kursimeve, dhe nga ana tjetër për të logaritur një diapazon 10 vjeçar kursimesh, duke logaritur një kursim 50 milion euro çdo vit, i bie që duhet që niveli i transfertave që të justifikoj të uljen me 6 fish, duhet që niveli i transfertave bankare, pra vetëm niveli i transfertave bankare, të jetë pak të mbi 1.5 miliard euro, gjë që nuk ka asnjë lloj mundësie teknike dhe teorike të ndodhi, kur vetëm të gjitha dërgesat e emigrantëve shqiptar janë ndiku këte 1.2 miliard euro në të gjitha format dhe rrugat në të cilat ato realizohen. Sigurisht kjo nuk zbe rëndësinë që ka aderimi ose pjesëmarrja në SEPA e sektorit bankar shqiptar ose e sistemit pagesave shqiptar në SEPA, pasi kjo do të thotë lehtësimi më tejshëm i kostove të transfertave për të gjithë individët dhe sistemarë shqiptare që kryen aktivitet transfertash ose import-eksporti me të tretë jashtë Shqipërisë, dhe ajo që farë shme rëndësishme është jo vetëm siguria, por dhe shpicia. Pra, transferta do të ndodhin brënda ditës dhe sigurisht me një kosto transferte disa herë më të lirë ose e krasushme në atë që ka ndodhin sot në tregun e pagesave në Shqipëri. Ky është avantazhi thelbësor për të diskutuar pastaj në nivele kursimesh, kjo mbetet për të parë ose mbetet për të është subjekt më mërëtemi diskutimesh dhe duhet të presim që të jemi të bëjmë një antari sepat dhe pastaj të gjykojmë dhe të logjikojmë efektivisht se sa do të jenë kursimet, të cilën sigurisht do të ndodhi kjo gjë, pra do të ketë kursime evidente, por nga ana tjetër duhet të ketë parasysh dhe efektet e tjera kaskad të mira ose pozitive që do të ndodhin që kanë të bëjnë kryesisht me rritjen e nivelit përfshirjes financiare, pasi një lehtësim i tillë i Kosovës në mënyrë të pashmangshme do të orientoj qytetarë shqiptarë të sigurisë shqiptare drejt përdorimit gjithmonë më shumë të bankave ose të institucioneve financiare për kryerjen dhe ekzekutimin e transaksioneve pagesave të tyre, sigurisht do të ndihmoj në zbutjen e informalitetit, pra në uljen e informalitetit, sigurisht do të duhet shoqërohet me një edukim më të zgjeruar financiar, pasi gjithë këto elemente ose aspektet e reja, qoftë edhe të uljes, do me thënë se të Kosove, ka nevojë të në shpjegohen gjërësisht, masivisht dhe kryesisht në atë shtresë po të shoqërisë, e cila është largë ose nuk ka akses fare në banking ose në shërbime financiare, ku është e qarë që edhe kjo pjesë në me probabilitet më të madh ka një pjesë të antarëve të familjes tyre jashtë Shqipërisë, të cilët mund të shërbejnë si një potencial i madh për të sjellë ose për të përdorur, si thua, kanalet zyrtare dhe
formale të pagesave dhe transfertave për të cilë pikrisht dërgesat e tyre në Shqipëri. Gjithsesi, profesor, edhe për faktin që Banka e Shqipërisë ka ndërmarrë një nismë për të pajisur qytetarët shqiptar, ata që nuk kanë akses në sistemin bankar, por të pajisur minimumi me një llogari bankare dhe me një kartë, gjithashtu kartat bazike, mund themi që transfertat bankare edhe me antarësimin në SEPA, më pas mund të jenë në nivele më të larta dhe edhe aksesi i familjeve që nuk janë aktualisht pram bankave do tjetë mi lartë. Pra, në çdo anë do tjetë mira. Absolutisht, unë sa po e thash këtë gjë që SEPA përveç se pjesëmarrja në SEPA përveç se elementëve pozitive ose efekteve pozitive të menjëhershme që do të ketë në përdorusit aktual sistemit ose më mirë themi të individëve dhe biznesit që tashmë e kanë minimalisht një llogari, do tjetë me shumë përfitim edhe për atë pjesë e cila është e pambulluar me shërbim bankar, dhe sigurisht që përpjekjet shumë veçare të Bankës Shqipërisë të lavdrueshme për të, jo vetëm për zgjeruar përfshirjen financiare dhe për të rritur edukimin financiar, por edhe për të hedhur hapa konkret që kjo përfshirje financiare të realizohet në praktik, përmes miratimit ligjit për llogarin bazë, pra llogarin fizike, patjetër që do të ndihmoj ose do ta sjell, më mirë themi, të gjithë të përfitim nga SEPA dhe tek ato grupet popullatës ose ato grupet marginalizuar popullatës, të cilët deri dje ose e përdonin shumë pak ose as pak. Më mirë themi sistemin financiar ose sektorin bankar. Profesor, duke përfituar nga rasti që jemi në këtë linë drejt për drejt, kam edhe dy pyetje në lidhje me tregun financiar, por më pa, me tregun e monedave, atë të brendshmim, por gjithashtu edhe me atë të kriptomonedave, sepse ka pasur zhvillime. Fillimisht, mendoni se euro ka gjetur një stabilitet pra nivelit aktual 103.5 deri në 104.5 nëse marim të dyja çmimet blerje ose shitje ose një çmim mesatar në rreth 104 lek? Sigurisht, kjo tendencë u vure që në tremujorin e fundit vitit kaluar, natyrisht u kalua edhe sprova më mërtemi e fundit vitit, ku duke përfshirë më mërtemi edhe efektet sezonale të rikthimit të emigrante në Shqipëri, ose të fluksit të pandërprer turistik në vënd, besohet dhe gjykohet që kjo do të jetë normalja e re, ose më mirë themi shtrati i ri në të cilin mund dhe duhet luhatet në termat aktual, ose më mirë themi në kushtet aktuale të zhvillimit e ekonomik. Sigurisht, duke filluar nga muaji tjetër, mbetet për të parë pasi me afrimin gjithmonë dhe më shumë të, të sezonit të verës ose të pushimeve, duke okay, parasysh një pjesë e banorëve ose më thënë qytetarët e Evropës veriore i fillojnë pushimet diku që nga maji, pra me fillimin e muajit maj, por që nga aprilli mund shikohet tendenca se si do të marrë më themi fluksi i ri i turizmit në Shqipëri. Projeksionet janë që do të kemi përsëri një fluks të shtuar, pra jo vetëm ai që ishte vjet, por do të kemi edhe një rritje të mëtejshme, e cila sigurisht që nëse kërkesa për euro në tregun e brendshëm do të mbetet e tillë, ose më themi oferta e lekut nuk do të ketë ndryshime, pra nuk do të kemi ndryshime në kursin politikës monetare të Bankës së Shqipërisë ose të nevojave për likuiditet të bankave në monetë të huaj. Mendoj që mund fillohet në këtë nivel, por gjithmonë do të ketë një presion dhe tendencë për të zbritur ndoshta edhe më poshtë drejt kufirit psikologjik 1 euro 100 lek. Të presim sigurisht diapazoni është pak i gjerë, megjithatë ngjarjet e vjetshme ose zhvillimet e vjetshme në tregun e shkrimeve valutore provuan edhe një herë që një zhvlerësim i euros në nivellet 10 deri në 15% brenda vitit nuk është e i pamundur, çka do të thotë se një nivel prej 3 ose 4% i zhvlerësimit të euros nisur nga flukset e shtuara ose pritshmërisë për flukset e shtuara të turistëve në vend mund ta bëjnë realitet edhe një fakt të tillë ku kursi ose normalja e re kryesisht gjatësinës verës mund të hadë diku tek 1 euro 100 lekë. Edhe është edhe me thjesht për të llogaritur nga turistët. Ndërkohë,
Profesor, në tregun e kriptomonedave gjithashtu ka pasur zhvillime të jashtëzakonshme, ne kemi diskutuar her pas here, kemi ngritur edhe pikpyetje në lidhje me këtë treg. Tashmë, sot Bitcoin tregtohet në 62.000 dollar dhe vetëm gjatë shkurtit ka fituar 45% të vlerës. Arsye kryesore është ajo që ndodhi në fillim të vitit, licencimi i 11 fondeve tregtuara në bursë ose ETF që ndjekin ose gjurmojnë ecurinë e çmimit Bitcoin, por njëkohësisht pritet të ketë edhe të tjera zhvillime gjatë 2024-s. Mendoni se tashmë bota tradicionale e financave po e përqafon gjithmonë më shumë edhe këtë treg? Për te zhvillimeve institucionale, është e qartë dhe duket që tregu i kriptomonedave po sillet si çdo treg tjetër i aktiveve financiare. Pra, nuk është më ndonjë diçka e panjohur, ose nuk është një rrisim në treg, ai është një lloj investimi në një aset ose në një aktiv financiar, si kundër dhe aktivet e tjera financiare. Natyrisht, situata, qoftë edhe geopolitike, po edhe ekonomike financiare në botë, ka rënë në një farë qetësie, pra nuk kemi më turbulenca që lidhen me agresivitet inflacioni, situash ekonomia globale ka filluar pak a shumë të qetësohet ose të zëri shtratin e sa natural të zhvillimi, sigurisht me ritme të ulta zhvillimi, por nuk kam më tronditje në të mëdha. Dhe situata tila, sigurisht duke pare dhe tregun e aksioneve në bot, i cili të pak të njëtë i viti ka filluar të tregoj shenja pozitive të rritjes, automatikisht dhe kriptomoneda si një prej aktiveve ose ase financiare në treg, në mënyrë të logjikshme dhe natyrshme nuk ka pse të mos sillet gjashëm në mërtheme dhe me tregun e aksioneve. Në përgjithësi ato e ne ndjekim pak a shumë njëri tjetër në plus minus, natyrisht duke përfshirë brenda këtu edhe ato zhvillime që ju me drejti përmendët, pra ndryshimet thelbësore institucionale ose prezencën e fondeve të investimit ose fondeve alternative të investimit në kriptomonedat, të cilat sigurisht rrisin optimizmin në treg ose krijojnë një lloj fushe të re ose dere të re në të cilën në fillojnë të hyjnë masivisht në sipër. Ndoshta kjo rritje mund të qetësohet ose mund të korrektohet në të ardhmen e afërt, pasi gjithmonë ka një rritje të njëjshme dhe pastaj gjen një shtrat më të qetë ose më themi luatet janë disi më vogla. Ajo që mund të thuhet në përmbledhje, pra në tregun e kriptomonedave nuk po ndodh asgjë i jashtëzakonshme nga ajo që ndodhet edhe në çdo treg normal të aktiveve të ndryshme financiare. Profesor, faleminderit që ishit në studio.